Figura Sabah Bizit, mjeshtri të madh të futbollit shkodran dhe ati shqiptar, është rritur edhe më shumë fa një dokumentari të shkëqyër që regjizori i njohur Osman Mula ka bërë për të. Në shfaqjen e këtij dokumentari kanë marrë pjesë shumë figura të njohura të sportit, ndër të cilët edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armando Duka, por njëkohësisht ka rënë në sy mungesa shumë të tjerëve që në fakt nuk kanë qenë të ftuar nga organizatorët. Në një prononcim për mediat, presidenti Duka ka vlerësuar shumë figurën e mjeshtrit Bizi. Jam i kënaqur sot që sot marr pjesë në një aktivitet kushtuar njërit nga figurat më të mëdha të futbollit shkodran dhe atij shqiptar, Sabah Bizi, i cili ka marrë gjeps me lojën, me futbollin e tij, spektatorët si thashë jo vetëm shkodër, por në gjithë Shqipërisë, një njerëz me kontribut jashtëzakonisht të madh, me mbresa të jashtëzakonshme në jo vetëm për komunitetin e futbollit, por për gjithë popullin shqiptar, që ka vazhduar jetën sportive jo vetëm në futbollin e luajtur, por edhe si trajner. Njëkohësisht numri 1 i federatës është pyetur edhe në lidhje me lajmin që ka shkaktuar jo pak bujë ditët e fundit, atë të dënimit të Skënderbeut nga UEFA, për të cilin ai ka thënë: "Nuk është mirë që një klub shqiptar të pezullohet në Turki, patjetër që është një shqetësim për neve, por për pas të themi një qëndrim zyrtar se çfarë do bëjmë, këtë qëndrim zyrtar ne do ta kemi bashkë me UEFA, pasi ne kemi raportin e plot ose vendimin arsyetuar." Dënimi Skënderbeut apo zhurma që po krijohet rreth Teutos sigurisht janë lajme jo të mira që kanë zbehur në një farë mënyre suksesin e pjesëmarrjes së Shqipërisë në Europian. Megjithatë, tashmë shpresohet që me anë të Kuksit të kemi të tjera arritje në arenën ndërkombëtare.